Pas kirasit ndalesa e radhës e kandidatit partisë demokratike, Barspahia ka qenë me banorët pranë teatrit Migjeni, pjesë e grup seksionit numër 2. Kryetari i këtij grup seksioni, njëkohësisht dhe nën kryetari i bashkisë Shkodër Dritan Meta, gjatë fjalës së tij evidentoi përballjen dhe mungesën e investimeve që Shkodra ka marrë gjatë gjithë kësaj qeverie. Ne duam që Shkodra, qyteti më europian Shqipni, të jetë një qytet inteligent, smart city, si shumë si motrat sa europiane. Por kjo nuk ka qenë e mundur deri më sot. Nuk ka qenë e mundur pavarësisht insistimit ton, sepse ne kemi një paloqeveri që refuzon të shërbejë qytetarëve të saj gjithkund një lloj. Ne kemi një kryeministër që vetëm qirret prej 4 vitesh, 0 lek për Shkodrën. Kjo përkthehet 0 lek për fëmijët, 0 lek për pensionistët, 0 lek fitime për biznesin, 0 shpresë për të rinjt, 0 perspektivë europiane. Kandidati i Partisë Demokratike, Barspahia, ka ftuar shkodranët që të marrin pjesë masivisht në votime dhe të votojnë Partinë Demokratike si e vetmja alternativë për të nxjerrë vendin nga kriza. Le ta përcjellim të frymën. Frymën e fitores të sigurt me datë 25 qershor, duke i bërë thirrje gjithë secilit qytetar, atyre të pavendosurve, por edhe socialistëve. Edhe atyre që 4 vite më parë votën ja dhanën Partisë Socialiste, të mashtruar nështë nga premtimet e jashtëzakonshme. Sa i herë tjeni të binur, e kam provu vetë në takimet me ta. Sa i herë në do të nëndjekin, do të binë me ne, drejt kutijave të votimit ma shumë sa asnjë herë tjetër. Për të dhënë shtetin alternativës vetëm që ka që vend alternativës Partisë Demokratike.